Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Nderron jetë në moshë të re gjimnazistja shqiptare. Një lajm vjen nga Kosova, ku një gjimnaziste në Obliq ka ndërruar jetë. Lajmin e bën të ditur gjimnazi 17 Shkurti në Obliq. Në njoftimin e tyre shkruhet, Magbulja ishte nxënëse shumë e dashur, me qasje shumë konstruktive dhe të matur me të gjithë, mësimdhënësit dhe shoqërinë. Prandaj ndarja e saj nga kjo jetë ka lënë në mërzi jo vetëm pjesëtarët e familjes, por të gjithë mësimdhënësit dhe shoqërinë e saj. Do të na mungojë për herë fytyra e saj e buzëqeshur, fryma pozitive dhe përkushtimi me plot dashuri për jetën, thuhet në njoftim.